Mbrëma dhe mirëseerdhët, jemi në Newsline, unë jam Vjol Gjafaj, në vijim ne do të jemi bashkë, si kundër keni ndjekur për gjithë të gjithë ditës, Kryeministri Rama ditën e sotme ka mbledhur në Shëngjin, në një mbledhje dy ditore kabinetin qeveritar, Siona Konomi është në një lidhje të drejtë për drejtë me studion për të sjellë informacionet për sa i përket diskutimeve të deritanishme në këtë mbledhje të qeverisë. Siona. Vjol. Një mbledhje me dy herë të mbyllur, apo gjithsesi për sa i përket informacioneve që janë përcjellë deri më tani, në çfarë pike të agjendës jemi dhe nëse mund të bëjmë një përmbledhje të gjithë diskutimeve, pikat kryesore sigurisht të ditës së sotme. Deri më tani ka përfunduar pjesa që ka pasur të bëjë me Partinë Socialiste dhe qeverinë dhe Kuvendin dhe qeverinë. Duke thënë këtë, nuk kuptojmë që janë larguar drejtuesit politik të Partisë Socialiste, janë larguar po ashtu edhe ata që ishin thjesht kryetar komisionesh apo kryetaria kuvendit dhe kreu grupit parlamentar socialist dhe në mbledhje vazhdojnë të jenë ministrat, zvëndës ministrat dhe drejtorët e agjensive kryesore ligjzbatuese. Në këtë këndvështrim, aktualisht agenda është duke u bërë një analize katër shtyllave kryesore të qeverisjes, ku praktikisht janë duke raportuar të gjithë ministrat, deri më tani ka qenë pjesa raportimit parlamentar dhe partijak, tani shpunat flasin për qeverisjen. Dhe në përfundim të kësaj mbledhje do të ndahen detyra dhe kompetenca specifike për çdo zëvendës ministër. Një qasje kjo e kryeministrit Rama për të forcuar rolin e zëvendës ministrave në qeveri, për të ndonatur detyra konkrete, fusha përgjegjësie konkrete, në mënyrë që edhe puna dhe performanca atyre të jetë drejt për drejt më matshme në analizën e radhës. Ndërkohë që nesër do të kemi një agjend përmbyllëse duke ndarë detyra për të gjithë pjesëmarrësit sa i takon vitit 2014. Dhe nuk janë pak, janë mbi 100 zyrtar të lartë që marrin pjesë në këtë mbledhje të cilë do të kenë edhe detyrat përkatëse në raport me objektiva që kryeministri Rama në niset të kësaj mbledhje ka shpalosur për këtë vit që sa po kemi nisur, që kanë të bëjnë me administratën publike, me inovacionin, sigurisht me investimet në infrastruktur dhe në çdo sektor tjetër, por edhe me uljen e përgjithshme të nivelit të burokracive, ajo që quhet në gjuhën administrative dhe regullim, po do thot më pak procedura, më pak dokumentacione për këdo që dëshiron në Shqipëri të bëj biznes apo të kryej aktivitet tjetër. Shoqëruar kjo me digitalizimin e shërbimeve publike, që është një sfidë e vazhdueshme, por që tashmë inovacioni dhe aplikimi i saj në ekonomi dhe në administratë shkon në nivel ministrie, siç e kemi njoftuar, do të kemi nga hëna e mbrapa një ministri të re për ekonominë, kulturën dhe inovacionin me në kryo Blendi Gonxhën, i cili po ashtu ka marrë pjesë sot në këtë mbledhje, edhe pse ende nuk është dekretuar dhe votuar si ministër së bashku me Elva Margaritin, që me gjas do ta ketë këtë të sotmen herën e fundit që ulet në një tryez të patë për momentin si ministra e kësaj qeverie. Ndërkohë për sa i përket, mund të themi diçka tjetër për sa i përket zhvillimeve të ditës, apo besojmë mjafton? Vetëm më nënvizoj se pjesa e parë që ka pasur të bëj me punën e parlamentit dhe të Partisë Socialiste në parlament për të prekur pak edhe marrëdhënien me opozitën, është diskutuar sot niveli i përjashtimeve, sa kanë funksionuar ato. Gjithsesi Partia Socialiste shpreson që ashpërsimi rregullores që të dënimit të shkojë me 2 muaj përjashtim të ulë tensionet në parlament, megjithkëtë komisionet parlamentare do të vazhdojnë të jenë online, ndërsa seancat plenare do të kalojnë thjesht me votim në rast se debati bëhet i pamundur. Ndërkohë që do të synohet votimi i disa nismave me 84 vota, më e rëndësishme është reforma zgjedhore, por kjo ngelet për t'ulon më shumë kohë për negocjatë qartësim palëve, ndërkohë që pika e parë që mund të testohet vullneti në parlament është amnistia penale për të liruar disa të burgosur të cilët kanë dënime të lehta ose janë në përfundim të dënimit për të çliruar pak burgjet nga mbi popullimi dhe për të liruar kapacitetet. Por, si që është bërë qartë edhe nga sot nga mbledhja, Partia Socialiste nuk është më në optikën për ta parë parlamentet si një parlament dy palësh, pra kemi dy palë kryesore, përsa ko opozita është e përqarë, Partia Socialiste tashmë është e vendosur që në munges të një konsensus të gjerë, të mund të negocioj me individ të përcaktuar, ose me individ që kanë shenja lojaliteti, që mund të jenë të gatshëm për të votuar nismat të cilat nuk kanë shumë politikë brënda, për shumë çlirimi i burgjeve ose çlirimi
i disa shtetërve në Burgje, është një gjë që nuk është shumë politike dhe që mund të gjendet konsensusi, por në çdo rast zor se mund të synohet konsensus me një parti të madhe apo me një grup parlamentar të madh, përsa kohë ata nuk e dinë opozitë kush është kryetari, kush është lideri i partisë përkatëse, kështu që do të synohet një negociat me individ të veçantë, do të shihet kësa sot se do të ketë vetë armë. Sona Ekonomi, falenderoj. Ishte Sona Ekonomi e cila përgjatë gjithë ditës së sotme ka raportuar drejt për drejt nga Shëngjini mbi zhvillimet më të fundit për sa i përket mbledhjes dyditore të kabinetit qeveritar të thirrur nga kryetari, nga kryeministri Edi Rama.